shëndet në zanës të klasës së shtatë. Do t'ju paraqes gjatë këtij prezantimi njësinë mësimore tabelat e frekuencës ose tabelat e frekuencave nëse e përdorim në, në shumës. Do të paraqesim dy lloje tabelash të frekuencës. atë e tabela e frekuencës për të dhëna jo të grupuara dhe tabela në frekuencës për të dhëna të grupuara cili është dalimi në dërmjet këtyre dy dy loje tabelash. Tabela e frekuencës për të dhana jo të grupuar, para të dhana që si vlera janë të njejta. Nërsa, në tabelën e frekuencës për të dhana jo të grupuar, para në numër më të madhë vlerave dhe vlerat janë të, të ndryshme. Dhe me thanë, Dalimi ndërmjet të parës dhe të dytës është të vlerat e njëta në të parën ose një të grupuara dhe vlerat të ndryshme në tabelat e frekuencës së të dhanave të gru grupuara. Do ka të kalëm të njënë me shemboj konkret për të dy rastet të shojmë se si paracitën të dhanat në tabelat e frekuencës. Së pari do të shojmë në një shembol për të tabela të frekuencës për të dhana jo të grupuara. Drita ka numruar u në automobila të cilat kanë kaluar pran shkollës së saj dhe ka fituar këto rezultate. Do me drita ka qëndruar pran shkollës dhe ka marrë shënime për se cilën se cilin automobil që ka kaluar pran shkollës dhe ka marrë shënime për sa pasagjer ose sa ulltar ka pas brenda asti automobili. Të dhanat janë këto. Në të automobilin e parë ka pas 2 ulltar, në të dytin 3 ulltar, në të tretin 1, në të katërtin 3, në të pestin 2, në automobilin e gjasht 4, në automobilin e shtatë 2, në automobilin e 8, 3, në të nantin dhe në të djetin nga një uthtar. Po të ishojmë këtu ka 10 automobila dhe 4 reshte të mundshmit, dhe thot gjithse i ka hulumtuar sa uthtar ka në 4, 10 ose 20 automo automobila. Po të ishojmë këto të dhana në duken pak si kaotike ose të qregullta dhe nuk mund të lezojmë ashtun si që duhet. Pra ndaj këto të dhana do t'i fusim në tabelën e freku frekuencës. Ja se si duken këto të dhana në një tabel të frekuencës. Tabela e frekuencës ka titujt, si që shihni ka tituli kolonës e parë, është nëmri u thtarve në automobil. Tituli i kolonës e mesme është vizat dhe titulli i kolonës së tretë është freku, freku frekuencat. Tani të tregojmë ose të sqarojmë se si lexohet një tabelë e frekuencave. Një udhëtar ka pas në 9 automobila ose 9 në 9 në automobila ka pas nga një udhëtar. Do vizat kemi viza vertikale dhe horizontale në gjdo 4 viza vertikale, është të shënuar një vizë horizontale në shërbëjim më letë për ti, për ti numëruar. Dhe thonë, një u tharë në nënta automobila, nga 2 u tharë kanë pasë 10 automobila, nga 3 u tharë kanë pasë 11 automobila, nga 4 u janë paracit në 5 automobila, nga 5 udhëtar janë paracit në 2 automobila dhe nga 6 udhëtar janë paracit në 1 automobil. Mën të lezojmë edhe ndryshe nga ana tjetër. 9 automobila nga 1 udhëtar, 12 automobila nga 2 udhëtar, 11 automobila nga 3 udhëtar, 5 automobila nga 4 udhëtar, dy automobila nga 5 udhëtar dhe një automobil nga 6 udhëtar. Dhe me thamë, është me rëndësi se si do t'i fusim të dhanat dhe po ta krasojmë të dhanat që ishin në pjesën, në pjesën e përparme që ne patëm me këto të dhanat këtu, do të shojmë se të dhanat në tabel janë shumë ma mirë dhe ma bukur të strukturuara dhe të paraqitura dhe mundet më letë që të mundet më letë që të letëzohet. Të kalojmë tani në tabelat e frekuencës për të dhana të grupuara. Dhe në thënë pjesën e dytë, ose lojnë e dytë të tabelave të freku, frekuencës. Shemëli dytë. Baba i artës është zdruktar dhe gjatë punës e ti a i pret drasa. Drasat janë që i preta janë me gjatësi të ndryshme. Arta ka mbledhur të dhëna për gjatsin e drasave të prera në centimetrë dhe i ka ndalë këto rezultate. Thanë, ja, cilat janë të dhanat e copave të drasave që arta i ka matur në punëtorin e babaj të vetë ku a i ka prerë ato drasa. Kemi gjatësi të ndryshme të paracitura në centimetrë, për shemull 9 centimetrë e gjysë, mëse 9.50 centimetrë, 7 prese 25, 28 prese, prese 90 centimetrë. Për sëri, këto të dhëna, si që shojmë janë të dhëna të cilat duhet të paracjesim në tabelën e frekuencës. Dhe atë, tabela e frekuencës për të dhana të grupuar, sepse nuk janë vlerat të, vlera të njëta si që shumë. Tabela do të duke të kështu. Gjatësia e drasës në centimetrë në kolonën e parë, në të mesme në praqitet vizat, do me thanë gjdo 4 viza vertikale është një horizontale që thamë shërben më letë për ti numruar, dhe frekuenca në fontë ose në kolonën e fontit. Nga 0 cm dhe në 99 cm në paracitën 7 drasa. Nga 20 dhe 39 dhe 99 në paracitën 11 drasa. Nga 20 dhe 59 dhe 99 në paracitën 7 drasa nga 60 deri në 79.99 në paraqitjen 6 drasa. Nga 80 deri në 99 prese 99 në paracisit të në përsëri 6 drasa. Nga 100 cm dheri 190 cm.99 pik 99 në paracitet një dras, E 2 drasa në paracitet me gjatësi 120 cm deri në 139-399 cm. Pra, tabela është shumë më rëndësi se si ledzohet, është shumë më rëndësi se si fusim të dhanat, dhe është shumë më rëndësi titujt që t'i gjejmë adekuat. Cilat janë mangësi dhe përparsit e, e këti grupi të tabelave, të grupit të, të dhanave, të grupuara. Mangësi e grupit të këtil të të dhanave, është se nga tabela nuk mund ti përcaktojmë vlerat fillestare, Dhe me thonë, është problem që ti caktojnë vlerat fillestare nga tabela. Kurse për sparsi e madhe kësaj tabele, është sepse ka, sepse fitohet pasqirë për shpërndarjen e të dhanave. Dhe thanë, fitohet pas më mirë për e të dhanave. Kjo ishte e që përgatita për tabelën e frekuencave. Mësimin në libër e keni në faqe 282 dhe në 283. Për ushtrime, ju mund të mërni dhe 1 dhe 2 në faqe 283 dhe 284. Unë ju dëshiroj suksese, ju uroj shëndet dhe miro pafshim në prezentimet tjera.